Kena ardhë te Autoglass Kosova, kena mja ndru gjamën për para për mrapa, edhe kena mja porosit gjamat mrapa fabrikisht zeza, se një prej komenteve mas shumë të ju konë bënja gjamat të zeza. Gjamën për para, për lartë nuk po duket qaq keq, po është gjam original, pra që është që 40 vjetë, edhe është goxha shumë i grithur dhe natën po më pengon shumë. Tash ti e shini pse. Për korrektësi, gjamin për para kena pastru, krejt qëto jenë gritha edhe qëto po më pengojnë shumë natën. Gjamën e hekem, ku më nuk sheket ma kallaj, po a ki po qysh puna e huj do këtë kallaj. Edhe këtë shiritin kena me ngjyros. Kjo është gjendja e gjamit pas. Hajde për harë gjama re. Gjamën për parën ato e bo gati dhe kena me vesh me folje kameleon Sunset. Marian, mirë se ke ardhur në kompaninë tonë. Pasi punet mrekullueshme që e kanë bërë kolegët tonë, të cilët i përshëndesim, radhën e kanë xhamat. Do ta ndrojmë xhamin e përparëm, edhe do ta veshim me folje kameleon. Kemi me ndrru xhamin e pasëm, kemi me vesh me folje të zezë, edhe xhamat anësor do t'i veshim me folje të zezë. Kjo punë do të bëhet përkohësisht sa i përket foljes. Ngoni që të tash. Derisa të vijnë xhamat e zi fabrikisht prej prodhuesit, të cilët edhe do të vendosen në librezë. Pra, për mos e pas telashe me shtet, na po i ngjesim përkohësisht, por verës, qysh tha Kushtrimi kanë marrë fabrikisht. Unë s'e kom mendu, në fakt, as nuk kom pas idenë që po mujshe këti kerrit me ja bo fabrikisht, po prej qëti kerrit e deri në 2026, Gjitha veturat që janë europiane edhe që xhamat i kanë të dukshëm, mujna me i porosit për çfarëdo veture edhe me i vendos në librezë. Na sot e kena bo porosin, kismet kanë marrë në ngarkesën e verës, kështu që për këtë juve që doni me ndryshu, ose doni që me i bo xhamat e zi fabrikisht, se kur t'ja qesh lapsin në fund ditës, që ato dënime që i pagun, ma mirë vjen i bën këtu si zotni, e bën atë testin del për ballë, por përveç tjerash ta bojnë edhe riparime. Na si kompani, aktivitet kryesor e kemi shitjen me shumicë dhe pakicë xhamave të automjeteve, autobusave, kamiona, në rrota. Automjete në përgjithësi edhe veturat, po i kemi edhe shërbimin e montimit, të riparimit edhe të veshjes. Harrova me cek që edhe xhami përparëm, do të vjen që është porosi, do të vjen me foli solare nga fabrika, do me thonë edhe do të vendoset fabrikisht edhe xhami përpara. Faleminderit. Kjo xhama na mur pak ma shumë kohë. Qëtu, dje ma ka rrugë dikush. E di me dashtë të hinë jeri me kamera, po veç tash të kallzoj që më pas thonë që ta kum rrugë, si shbo nomi, se e marrë tren, po shnosh. Shalut këtë policisë, mos më dënoni, prit një deri në verë. Ai tash ta bëjmë testin e xhamës, ta shohim qysh është. A, va, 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 va. Kushtrim, faleminderit. Marian, Jeni të mrekullueshëm. E gëzofsh e shihmi në videon tjetër, ku do të vendosen gjomat e zi fabrikisht. Njerëz, faleminderit që qëndru deri në fund. Tash vendi për gjoma pe dini edhe një herë për riparime, për qëto farë ngjyrat, edhe mi bo fabrikisht që mos për pas probleme shtet. Faleminderit. Je mirë se ardhur.